Në seancën e parë gjytsore, para dhomave të specializuara në hak, do lisot të ishtë pjestari u që kësë në zonën e dukagjinit Pjetër Shala. A i dyshojt për krimet të pretenduara të luftës që përfshin ndalim arbitrar, trajtim i zorë, të rdhure vrasjet të palitshme. Gjithë këto, prokuroria e specializuar pretendon se janë kryer në një fabrik në kukës. Për të gjitha, Pjetër Shala është deklaruar i pafajshëm duke i quajtur qesharake akuzat në ajti. Në bankën e të akuzuarit në dhomate specializuara u paracet për her të parë. është ky është pjestari u qekës në zonën e dugajinit Pjetër Shala. A i dëgjojnë nga afer akuzat ndajti që kanë të bëjnë për krime lufte. U i kusic njëhet, dyshohet për ndalim arbitrar, tortur, trajtimizor e vrasjet të paliqme në një fabrik në kukës. Për këto pretendimet të prokuroris, shala e pati një epitet, Po, si ndaruar i, i kuptova, po, që shara ke me duken. Ish pjestari u qëkës u detlarua i pa për të gjitha akuzat ndajti. Nuk e një vetën që kam bo krim për posë që kam brojt atë dhe unë tim dhe poplin tim dhe jam i pafajshëm fajshëm plëtsishtë. Pjetër Shala pati kritika edhe në lidhje me arestimin e ti në Belgjik. Unë disa her kam ardhe në tribunalin e Hagës, në 2004, në 2005, në 2007, edhe në për Euleksin 2016, nuk ka pas nevoj të bëhat kjo ndodhja, arrestimi, ky par filmi, vëtëm një ftesë unë vje paracitëm vetë. Konferenca e par statusore ndaj Pietër Shalës do të mbajë të premten më 23 prellë. Shales Aktakuza ju konfirmua më 12 qërëshor 2020 për deri sa u arestua më 16 mars 2021 në Belgjik për të transferuar pastaj më 15 prill në Hagë.